Ishin familjarët ata që u dorësuan konkurrentëve uniformat e gjysmë finalistëve. Sfida ishte një pjatësi në foto, dhe për herë të parë, konkurrentët gatuan me familjarët e tyre. Pjata më e mirë u shpalla ju e Donaldit. Joana përjetoi emocione të forta, teksa babai i smur i dërgonte mesazh kurajues. Uem të gjithë sepse dëshirojmë të shërohet. Eusebio humbi të ruan dhe goditi shef Renaton. Kjo i kushtoi atij përjashtimin nga Hell's Kitchen. Kisha atë veprim. Jo dhunë. Çfarë po nuk na fundose fare. Po pse bëre? Gabon me mënyrën. Po emri ti gabon. Eusebio përpara lërgimit, episodin e kaluar, pati një komunikim me konkurrentët, të cilët e dënuan veprimin e tij. Mendova që e meritonte edhe asnjë gjë më shumë. Jo me dur. Është gabim dhuna. Me dur pa dur. Po me dur pa dur e bëra. Ti dhe gjëra për të. E bëra, e bëra. Çka ka ndodh, ka ndodh. Eusebio, unë më dhe që si përgjësi. Ti e di atë punë. Dhe ti e shpo temi me ndimi. E morë vesh përgjësi, ne morë si tani më të fosh pak që ndodhi. Që ndodhi të orë, se me nuk e morë vesh ishtë për qësë puna. Ishtë për qësë puna. Zumë bashkë të momentin e konfliktit që shtyrë. Po, nuk kisha më kungu. A ty? Po. Edhe po i thoja që t'lutem mos e hidhë. Edhe po i mesh ati gani. Mirë po, a i pëngote në punën që përbëja. Qeti një qep, kuqe, që ishte, nuk ishte djek, fare, po ishte se qepa kuqe, po s'kuq, me një gjyshë që duke të si e djekme. Edhe u kap ma të. Pas taj qeti një patate, të cilën, shumë fare, mirë mund të kisha hesh me lukë, edhe atë po ja kërkoja, mund të hesh me lukë. Si ishte patate? Pas taj ma hodhe. E ka, e kur patate, e patate. Ishte një pik aty, kaq, kishte një pik, e cila nuk kryta asnjë lloj gjoje se kisha shpla patatën 700 herë dhe kungullin 700 herë. A u kupton? Nuk kisht aty asnjë lloj gjaje që ai ta bota atë gjest. Duke i thonë, "Të lutem mos e hidh atë se s'kemi tjetër. Të lutem mos e hidh atë." Tash ti gjeti i gjo aty, si që ka gjithë gjithë, a kupton? Dhe ty të ka ardhi natë, kur ka gjeti i gjo të vogël që se merito me ta hedhë. Mua, personalisht, si erkjat, më duke primiran. Veprimin që bëre e ke ti përgjegjësinë, unë nuk gjykoj as para gjykoj njëri. Po ti po gjykon, të përdejnë sa po thu, gabi jo, miran, ti nuk me këtë pjesën tjetër jo, që thu. Unë flasë për gjykimi ti. Sebi ka shumë drejtë, se nuk ishte se palet, janë të drejtë. Unë, si erkjat, ka mendimin tim në tërsi, kupton? Si? Në tërsi, mendimin tim personal, ti ke tëndin vepro si do, ajo ka të veti vepro si doj, ne jemi mbledhur këtu për të diskutuar për një gjë që ndodhi, kupton? Unë mendoj kështu, ti mendoj ndryshe, nuk po gjykoj njëri dhe nuk i vë gjishtin e fajta. Po pra, po, do të se vërshin, sa të gjithu, nuk po gjykoj u me të vetë, nuk po gjykoj, nuk po i gjykoj, bërë atë që bërë për vetë nga unë i kontrolin. Tim të dy kanë të drejtë, kaq. O Sebro, ti në qose e ke vëmë beshen, o ba, a i të tha, unë ty, tha, da di pikën e domë. A kupton, dhe sa i që unë ty të provokoj, ati e ti reagon. A e manë menë, ta ka thënë shqipë. Po normal që të reagojë, më pëse që kujtove ti. Unë e di shumë mirë si që kujtove. Po përndak, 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 përndak. A kujtove, ajo pjesë e vogë që ashtu, mund kishtë të thonë, ore Sebi, që ashtë kjo këtu? Po, orë që në ti shqiqe, orë që tishtë, edhe unë kisha për ta heqë atë. Pa. A kujtove, se robi i herë, falët. Po jo direkt a i të më thejmë unë nga kisha bujtë. Po boja qipsin e djadhin, kisha nëzirë djadhin, sa do shtoja ujke supa, edhe do t'a leja cia. Kaq, do boja qipsin e djadhin, do boja për shurtin, kisha këta katje, po nuk të shkota asin të mongut, se kisha pjatën më thjesht. Pa i, e pa që mund kisht e ra pjatën më thjesht, edhe me mu të mu ka, pa tjetër. Po miro, Eusebio, nga kjo pjesë, dhe për këtë punë jemi këtu, si, që ajta për i presion, luft jemi gjithë, të presion, të presion, kishe marrë kungull jeshirë më vlanë, që fësit kishte kungë plasit ty, e mera i përgjësit si për të s'ka më kungull, ti e the, e oqe nga vetja, e o të pjesën që o shef nuk ka më kungull mos e idhë,
Se si reagon ai, ashtu i duket e drejta atit, siç do duket ty i drejta i veprimit. Ore, unë po shkoj të lutem ta përfundoj pak. Po, përfundova. Jo, nuk e përfundova. Të kishe marr kukullin një shit, mos kishte degraduar situata deri në atë grad, domethënë, kishe marr kukullin një shit dhe të kishe vazhdu. Mos e të them drejtën, nuk merr ti fare e mirë që ti ke na kuzhinën në grupin jon. Sepse na le dy veta. Po, ka dhe ishe një nga faktorët, domethënë, që mua më pëlqeje në kuzhinë. Bashkur kemi bashkëpunuar, kemi nxjerr pjata po e mbajmë. Ishte një brumë mirë, ke pasur? Kemi nxjerrur pjata perfekte. Po, pra, jeshtë bashkëpunimi dhe tjetër rrugë. Po, pra, jeshtë shumë keq që ti po largohesh. Unë do largohem, se kështu e kam bërë, edhe nuk jam pishman fare për këtë gjë, a di pse? Unë tani të them dhe anën tjetër, nisë më fal që po ndërpres të them dhe anën tjetër. Sepse unë... Po ti isha në vetë shefi dhe unë do të kisha hajt në loja. Po, normal, shumë, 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 por nga ana tjetër të them që më vjen shumë keq po larguhesh. Po. Unë vlerësoj gjithë. Edhe ju keni paga shumë të drejtë. Por paga shumë të drejtë. Por jo gjithfaj është. Po në një farë mënyrë ajo. Jo, gjithfaj. Edhe ne mund kishim marrë. Është një që nuk e ke faj veç ti. Shefi të ka provokuar deri në maksimum. Atë suvën kisha mundësi me bë prap. Po thjesht nuk doja. Nuk doja që fare, nuk doja të merra më vetë pjesë. Është era e disa që ai ma kthe më punën. A ke parasysh? Po. Dhe mund ndodhi herë, dy herë, a kupton? Po më mirë ti ishte kthy puna ti se më dal nga grup, nga loja. Problemi është se humbi ti lojën. Faleminderit që keni menime të mira, e dini shumë mirë se çfarë robi jam un. Po un kam vendos që mua do më mungon shumë personalisht për veten. Gjithë, edhe shefi të i mungosh si. Kuptimin e mirë të fjallës, gjithmonë kemi pas shokt, kemi pas vla. Mos e vrisni menjën për mu se jetë është e gjatë. Po shifemi jashtë e se pra, gjithë si. Falimderi. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, shefi. Si keni qënë? Mirë, shefi. Si keni kaluar të kohë? Shumë mirë. Si që shikoni, kemi hyrë në prag festave. Janë festat e fund vitit, festat që gjithë bëhemi fëmi. Urojmë që këto festat i gjenë të gjitha familje shqiptare me një harmoni, me një energji dhe me një shëndet papar, duke për jetën e tyre ashtu që duan ata, dhe të kalojnë sa më bukur ata dhe juve që jeni këtu. Faleminderit. Wow, më në fund erdhen festat. Kuzhina është bërë shumë e bukur. Sot kjo sfidë do të jetë një sfidë e veçantë. Duke qenë se jemi në pragun e festave, do të gatuani për njerëz që na kanë shumë nevojë këto ditë. Do të bëjmë një ankant. Duket interesante kjo ide e akauntit për pjatat. Shikojmë që të bëjmë tani. Filloj me tavën e pulës dhe oriz. Tava e pulës me oriz, unë, si shef, jap 1:30. Tani, ka dikush nga ju që e bën më pak? Në kohë? 1:20. 1:20. 1:15. Njore 15? Njore 15. Njore 10, shef. Njore 10? Oh, baba. Nuk e ullot, njore 10 është një... Njore 9. Jo. Njore 9, thot Megli. Megli me sa shikoj do që ta marri pa tjetur atë tavë. Ka di kush e thyet? Nuk ka? Jashe. Atër, tavën e pun me oriz, e ka marrë Megli sukseset. Faleminderit. Do ja dal me kohën, po do ja dal kështuja, fix. Tav me perime. Për këtë, juve do të keni 50 minuta kohë. Ka dikush që e thyen dhe do të ta bëjmë shpejt? 25 minuta. 25 minuta. 20. 40. 39 minuta. 39. 37. Bobo, të ty. Nuk, ka jaqë. Ka dikush që e thyen pjatën e Ergisës? 35. 35. 30. Ue! Tavën e perime. Ergisa?
30. U vendos, Ergisa plus tavën. Tashi që janë futur në telash, janë futur, se ato perimet nuk është se duan 30 minuta, 30 minuta jo, se më atëm hajko dhe prerja e tyre, larja edhe vendosja në tavë. Tavë kosi. Për këtë, juve keni 2 orë e 10 minuta nga mua. Po, 2 orë. 2 orë. 2 orë, Joana. Po. Dikush tjetër? 1 orë e 50. 1 orë e 50, po? 1 orë e 50. 1 orë e 40 Martini. 1 orë e 40 Martini. Dikush tjetër që thyen kohën e Martinit? U mbyll. 1 orë. Tavë kosti për Martinin 1 orë e 40 minuta. Kjo është tavën e kosti. Që dëshisnim edhe pjata në ankant me minuta, kjo ishe një gjë shumë e çuditshme që ndodh vetëm në Hell. Pastiçe. Nga mua keni 45 minuta. 35. 30. 30, Joana. Sigur. Prita me ndojnë. Po, 30. 29. 29. Joana? Një më poshtë mundëm se 30, se ja, dhe zi pak makaronat, nësë taj dhe i të posë në forë. Po. 20-25 minuta duhe në të mërë. Duhe 25 minuta. 29? 29 minuta, pas ti që au mbyllë. Mësoj se është pjatë e lëndë dhe do janë takë. Tavë pule me patate dhe tavë dheu. Për të dyja keni 1 orë e 10 minuta. Është njëra nga ju që mund të bëj njërën nga tavat më shpejt? Tavën me patate, po. Për sa? 1 orë e 5 minuta. 1 orë e 5 minuta. Tavën e patate, Joana? Tavën e dheu, po patate. Ja, Joana, tavën e patate. Për sa minuta mund të bësh? 1 orë e 5 star kirado. 1 orë e 5. 1 orë. 1 orë. 55 minuta. 55 minuta. Ja, laja, saj. Vendosa për 55 minuta për të realizuar pjatën dhe doja dalë. Dhe Joana, ke tavën e dheut. Poshe. Që është lënë për një orë. Poshe. Kisha frikë të rezikoja. Që që më ra tava e dheut me një orë dhe me një orë më duket okej. Okay. Ushqimet që juve do të përgatisni, do të shkojmë për qendrat sociale të Tiranës. Sa mirë. Për moshat e mdhaja. Sa mirë. O, di bime dashuri, shef. Dhe, si që a thash, më bëni shumë kujdes, sepse i kam shumë merak. Po, shef. Po, shef. Vazhdoni me përgatitjet. Faleminderit. Fakti që do gatuajmë për njerëzit që kanë nevojë, më bën të kujtoj shumë babain tim, sepse edhe ai në çdo moment ka nevojë për nënën time, për ne shpeshherë shkojmë dhe i ndihmojmë. Si që shikoni kohën e keni fix 0-0. Po që. Minutazhi do t'jetë fix aq sa keni zënë. E 35, e 34, e 33. Që që në qofë se nuk ja t'ili, jeni të humbur dhe të dështuar. Mirë? Po, shef. Po, shef. Haj. Dhe, po, këto vatë atë janë shkipë. Për tavën kje zjedhur ti, është orizi më perfekt që mund kishe zjedhur ti për këtë recet. Po, shef. Që që një bëj shumë kujdes, sepse bareti, dhe kjo tavë është një recetë shumë e preferuar për mua. Po, shef. Ua, shefi, qëtë i qeshu. Martin? Po, shef. Si po shkojnë përgatitjet? Mirë, shumë mirë, shef. Duat ma qash, e? Po, pa tjetë, këtu kam bërë në mishin. Ke bërë herë tjetër tavë kosi, apo jo? E kam bërë, shef, po nuk është të përgatitë shumë. Po, për ta bërë, e kam bërë. Tavën e kosi. Për zonë dim, duat më thuash mua dhe visarës. Sepse dua që këto pjata dhe këto tavat më dalin perfekte. Edhe unë ndihem shumë i kënaqur se në fund po gatuaj për njerëzit nevojë, sepse më përpara kam menduar nëse unë një ditë do arrij që të kem lek ose të bëhem milioner,
dua që të hap një qendër për njerëzit nevojë. Edhe me vërtet e bëjmë shumë dëshirë këtë gjë. Që i vogël kam qenë i ndjeshëm dhe kam pas dëshirën e mirë t'i ndihmoj njerëzit në nevojë dhe më në fund Helsi po ma jep këtë mundësi. Ja, po të kënaqësi shumë e veçantë, po që gatuash për njerëzit nevojë. Si mendon? Po, ti je pa mirë të ndihmosh njerëzit. Ndihmosh. Gjithë jam mirë, sidomos me ushqimin që është bazë. Negli do humbasësh, ha? Dhe do jetë gja me shpirtin? Jo, shef. Jo, po do humbasësh, se ka kaluar 20 minuta. Nuk e di nëse e di. Nuk do humbasë, shef. Mirë, në rregull. Por që po humbe, nuk duhet ndihesh fare krenare. Jo, normal se jo. Po, po. Ta po përgatis mishin tani, kam vënë orizin edhe do ja dal me kohën. Do vazhdoj unë ta pres, hec. Vetëm mos më gjej justifikime për kohën. Po, po. Po qa u be, o zot? Qa berë, qa u be? Shef, qëne? Ashtu të pafshim. Me je pak pak në mirë me vrakun e kohës. E më fajnë ullirin. Gatë u përë. Falem kërë. Keni këtu? Vazhdo. Kripta? Do të dalin. Kam edhe perimet e tjera. Si e logariti një këtë një racion? Unë e logaritë shu, një. Po janë dhe perimet e tjera. 4, 5, 6. Po normal e se aji nuk do hajkaj. Po, po. Apo jo. Vezdo. Shqyrë që na erdi një rast të tjil që ne do gatojnë promotion e tret dhe kjo gjë e ka bërë shefin pak më njërzorë në guzhinë dhe ajna ka afruar në vendimën e ti. Kujdes me makaronat! Po shef, erdo dhe të tjera! Shdo pak në tjera? Për se ke zirë ka i shumë? Uff! I ke zirë shumë se makaronat të vazhdojnë të përgatujnë edhe brenda furë. Mamaja ime këta e lidh vetëm me të verdhat e vezës. Mamaja jote e lidh me mill? Jo, shef. Ha? Jo, shef. Po ti mjellin ka të dojë. Unë i rash për pak më shkurt, o shef, ndaj. Bulimi i riky? I rash qik më shkurt që... Të kurseme a që kemi dhe konë, se mami nuk e vën për të 29 minuta, pra ndaj. Mami e vë, e vendosa aty në shpi edhe... Mami e dhe makarona si kur nuk... Qiko, kohën e ke zjedur ti, e? Po, shef. Që që mos gjej prefekse, pretekste. Jo, shef, jo. Sepse kemi kohën më të lartë që është 1:40 minuta. Po, shef. A, të keqen. Sot pam një anë tjetër të shefi, që edhe shefi ka qënë fëmisi ne dhe ajmi streca ne, sa që ku në dregonde për pjesë të pasti, që ostë nuk e ti tashme vede nuk është shef Renato këj. Që do bim beshamelin bashkë, shef? Po, pa tjetër bashkë. Qumë shin mjellin vezët. Erë dhe se rja të putë të në furë. Mi bëj gati. Ape pak, ape pak. Dhe duar mos gati pa tjetër edhe djallë parmejano. Po shë. O do t'i qajmë të tava tu. Që njerëzit t'i shiojnë. O për ndryshë unë nuk i ndjerë fare. Do futen vetë në kuzhinë. Do t'i gatuet njëra një nga një. Djath, hiri pak djath më shumë. Hiri, hiri. Hiri djath si për t'pikje djath i ati si për. E duha dhe një copa, copa. O shak këta, për kalamajtë se marojnë desin për këta. Sa erë si ashtu në pak. Po normale, po duke kuptoj këse po e bënë kjo sa për të shkele shko. Ate që po thoja është që po nuk ditet gatuash, ato që ti ke ngrënë që në fëmiri nga mamaja jote. Jo, atë që ato di, i di shef ato. Je kot. Tani kjo të tipa këtu, kur gatuon të mamaja ime, unë sa po e bënd e ajo e shkreta, shkoja dhe hapja me e shtikën. Po të shqipë e ndohë kjo, shtë edhe mua më të ndohë. Dhe dhe po të ishte tati, i kita e një gjitha. Shepi, të pra ta se të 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 Ishte shumë një sot, më përgjeu shefi. Kanë kaluar 25 minutat e para. Po, shef. Ore, o, ma fran, ma fran, ma fran. Ku ta vërë? Nëse mamaja donë të ditësa që të më gjendem i den, pa. Shkonte dhe blinte mi zhvici. Pa. Sa doj mërzitur kem kjernu, sa doj që mos haja. Pa. Të bëj mami të cakon kramit që i tha. A, baba, i lastuar i shkista, eba! Për qërë? Ta pinë të keke marë. Ebra! Me qik kudër. Se kështu të vjen orek, si se ndryshë. Me qik vajulliri dhe ta njërsh aty të keke në mami. Po. Po, i thoja më bëj. E merja copën e bukës, e njëja të kjo gjaj, po bënë edhe ditë ani. Do me thënë,
Juve të dyja keni gjetur fix gatimin që un kam qenë. Wow, atëherë shpresoj të arrij qëllimin që të pëlqeje. Ashtu si shefi që kishte vastuar pak mamaja ti kur ishte i vogël, edhe mua më kujtuan momentet kur ishim me prindrit, sepse isha ajo që isha më lastuara në familje. Vazhdo me atë, ikti presun ato. Vazhdo. Tavën, ha? Jo, si si. Ti do përgjysëm, ha? Po, shef. Përgjysëm dhe në pleta. Po, shef. Pa tjetër. Bën kjo tava për këtu? Bën kjo tava për këtu? Jo, jo, nuk e të shkumë. Ma hekesh pak? Urdo. Shkumë dhe. Do ndim. Ma hekesh pak? Po normal, po nuk përdore pareti, çfar do përtorës më tjetër? Po i hep këtë. Vendos pak sa për të lidhur, se nuk do shumë tava e kosit. Ku është litra aluminit? Meri, gati ke. Duhet të kemi çdo ditë festa në Hells, si Krishtlindje dhe Vit të Ri, që të shikojmë shefin duke kërcyer, duke buzëqeshur, duke bërë shaka. Jemi në minutazhin 31 minuta, që do të thotë duhet të dalin këtë moment pasticha. Nuk e di nëse e ka ja ke arritur apo jo. Xhire. Ta çekoj unë. Qofse ja ke arritur, për ndryshe do ta vendosim përsëri brenda, por je i dështuar qofse do futet përsëri brenda. Andaj. Vendon se ja ke dalë, jo, unë nuk po flas. Do akoma. Do akoma. Do akoma. Ti dështove. Vazhdo. Që të shijohet ashtu siç duhet nga qendrat sociale, sepse ne do ta përfundojmë atë gjë ashtu siç duhet. Shef. Por ti dështove. Apo pak, apo. Orizi do 20 minuta të cijej brada. Po shef. Sa minuta e kishte Megli? Një orë e nëmë. A ty qëfar të vendosë? Do... kam vërtis pak mishin, se zjeva dhe do të vendosë. Do ve salcen... Përse ka shumë vaj? Përse ka shumë vaj? Se të marim më shumë ngyrë. Ua, erdi shefi me ndimovi. Ndihem shumë, nuk e prita nga shefi. Kam ka shumë shumë minuta kishe që të logarizun kohën nëse vërtet të hëngrën 2 minutat, apo nëse vërtet është ashtu si shduhet. Do të the mund të vërtetën ashtu siç është. Po sa kohë kam që po vërtetoj sa kohë. Do ta mund të vërtetën, më thuaj sa minuta, sa minuta ke që ti duhet ta vendosë brenda. Sa minuta kam që duhet ta vendosë? Po. Ajo duhet vendosur pak të 20 minuta brenda që fillonte të çilonte. 20 minuta. Gështo me vajzë dashur, më vjen shumë keq. Ajo do piqet, njerëzit do ta hanë ashtu siç duhet ta hanë, por që unë nuk do të ndihesha krenar që nuk ja arritet të dalë. Nuk jam krenare. Ndihem shumë keq për faktin që tava nuk mbaroi në kohë, jo sepse dështova si sfit, por sepse dashuria që unë dash brenda asaj pjate ishte shumë e madhe dhe do doja shumë që të mbaroi edhe në kohë. I zgjedhë këto njerëzit? Po, shef. Zgjedhur lënga pula ata bjo. Po. Po si do të bëjë brenda? Do të hedh vetëm majdanon sepse mund të ketë probleme. Edhe nuk i përballon dot erzat. Nuk do preferoja majdanozin. Sa të me të rrëshe? Sa të vetëm krip dhe viper. Mirëshe. Si të duket? Ja, si më duket të pëlqen e djetin? E është e gjitha jo pika ki mungon të kësa gjesh. Në qovë dhe ti nuk do akit e vendosur. Djetin ku e more në Big Market? Po, sigurisht Big Market, mi mirit që. Nuk e di po ky Big Market. I ka të gjitha. Përvesë i ka të gjitha, na ka shpëtuar kohën e vesi vjetë. Big Market kudo? Mos të flasim pasaj për diganët e mi? Jo, shef, ata nuk të do të... I kemi në gjdo supermarket? Ha? Jo, shef, ata nuk i përmën do të se... Në gjdo supermarket i kemi? E kanë treguar në gatim, shef. Nga depo sidomos? Po. Në Casa Italia, aty gjenë gjithka, nga ideja ime, digan, të nxere, edhe zdo gjithë tjetër, edhe mos haroj akoma, multi-cooker. Multi-cooker. Ja, e kam në shtëpi. E kam në shtëpi, atë më ka shpëtuar ajo. Multi-cooker im, ha? Po, çef. Atë shef e vendos, edhe ikën, ikën vazhdo në punën tënde e ke aty. Ore, ikën i thua, kaj duaj edhe ikën. E ke gati, e ke gati. Ikën, baron punën kur. Ej.
Unë të ndrejtë në gjeje, dhe të marrë tujat, normal. Se si ke marrë akoma ti? Akoma si ka marrë, se ka marrë nga Italia ti marrë të shio, shef. Edhe nga Italia mund të bësh porosin. Vërtet? Duke klikuar pa brenda në internet, e bë porosin edhe ti, në ajo porosia ti edhe kudo. Si kujton ti? Sa herë ke përgatitur këtë tavën e dheut? E kam përgatitur 20 herë. Se nuk e kam përgatitur. Po. Po s'është pak? Po. Se ti është nuk e hanë, unë më shumë. Tavë e hollë. Burrë dhe fëmijët preferojnë më shumë makarona pas tiçës, kur tha ajo. Kurse unë më shumë pjesa e gjellave, jam tek gjellat. Italianët e bëjnë pas tiçën? Pas tiçën jo, vetëm e hajnë te shkaja ime dhe thotë super, thotë shumë mirë çe. Pas tiçës shqiptare u bë. Shqiptare apo? Ke shok ti? Se bëjmë po, kam ka. Ça jam plaka? E, janë i qik më të vjetra son. Po, kemi marrë kështu si shenjë fati, më thonë. Ashtu, e? Po, i thonë falem derit. Po, qa i bëndi atyre? Ju bëjë gjëra. Gjëra shqiptare. Keni kompshin? Jo, i kam kështu. E, po, qa i keni? Po, i kam në të vendi, atë ku jetë vetë. Mi familjar? Pa tjetër. As familjar? Familjar kam mjaft, atë mjaft. Ta që jam gjimë më familjar. Du, vetëm shumic. Qyqyrë që shef Renato është relaksuar dhe kjo gjë na bën të gatuajmë më të relaksuar dhe ne. Gati tava erkjatës. Ja qikojmë e ka gati apo do të shtoj edhe erkjata. O të salatë të time, se kam... Met një përparë se të lute. Një përparë se që e ka të pirë. 55 minuta që kishtë në dispozicion. Ja të provojmë një pirun mua këtu. Të mafë mund të tishtë. Pop. Të kanë marë në qyra të sipër. Edhe të thash mos i dhkaj shumë lang, edhe i lukë. Sa e mirë duket. Jetë pak lang siper, shef? Dale. Jo, pëse t'ja hedhë shumë si për ti? Jo, patate që parin që kanë shumë. Jo, këto. Duhet rinë kërcë. Po zgëri patatja kërcë, se shkot. Nga Ergisa se më më shumë ishë. Fantastike! Bravo, Erkjada! Nuk e du! Bravo, Erkjada! Më mbani bravo! Aqe! E mbarove! I se lani një shefi në shesh, të tërë vajnë e mbani! Më surprizoj shefi me reagimin e ti, që për pak i ratë fikët kër e provoj, por në të vërtet ka thënë të vërtetën, sepse vërtet ishte shumë e shesh me tava. Nuk kemi parë në njëherë këshu gjithë të javë. Gjithë të javë, s'kemi parë në njëherë këshu. Nuk duat të ta me shio që i prandaj. Prandaj sa temi se pa ta ta me shio. Shu që prandaj e më mirë të rinë të shiojmë këshu se... Shefi, në qofë se ka një staff taft, njerës që e kanë kuptuar fix se qëfar do shefi, detajet, pasërtia, shia, organizimi dhe të gjitha gjërat, me mua ke qeftë punosh. Në qofë se ke kapur, e para punës ty së të mbillet goja dhe ti zë punoj e punë me mua. Mjell djeta. Mjell djeta, hidhja mjell djeta. E skujti mjellin djeta? Do t'a skujtis pak mjellin djeta? Me gjallë, po pat. Tjetër me gjallë, si dhe ku. Si dhe ku që do themu më bani pasaj. Pa tjetër, shë. Po së tashë më bani e se kotë. Pa tjetër. Joana, kaloj koha. Jemi në fix një orë. Okej. Jam shumë krenar për juve, që sot keni përgatitur tavat më të mira dhe që do t'i han njerëzit më special që ekzistojnë. E do një trazimë? Po, shef. Si pas me e do një trazimë. E do një trazimë. Shefa, do dhe të thajt dhe pak apo mire? Jo, kjo e di qa do një copë buke. Masin një copë buke mundi, po pak një do gjeshi. Ja ta provojmë qik. E provojmë i vetë. E i rrinin brapa shefit! Ava shef se këtë të rrinë pak brapa të vëllës. Po. E mirë, dhe 5 minutë. Po jotë më mbash. A, mamë, shef, doja të të mbaja. Po doja të të mbaja një herë, për një herë. E mirë, dhe mund më mbaj, do të thosh që janë nga nami. Okej. Për sy e vajke nuk e them dot. Jo, mos e duaj, nuk e duaj sot. U qava se hëngri o zemër, u qava. Sa mirë që shefi këtë rallë nuk isha asë një gjë më të vogël kundër meje. Por ishte kënaqur si me gatimin, si edhe me orarin që unë gatova. 20 minuta, besoj. Ma, them edhe 5. Si mas me, këshu me sy. Në paraqak,
e fitove kohën tënde, nxire, mbyllë me letër alumini të shpëllove dhe ke gati. Bravo, Mekdesha! E fitove. Bravo, Mekdesha! Po, më ta marrë. Përfundova pjatën, në sekundat e fundit ishte gati, ndjem shumë lumtur. Ja, slatë! E ke gati. Mbyllë, avash, avash, sa të zbutet ajo, e të gati. Po, shef, falenderoj. Ishte me vërtet të fatë. Gjatolla. Bëhuni gati tani, provojmë tavën e Kostit. Nëse ja vlen, do më mbani. Nëse nuk ja vlen, nuk do më mbani. Wow, duket shumë mirë. Ri gati shefit. Poli Megli. Se mos flasë shef. Shef, je siguran, brapa jam unë. Dale tani. Ti mban peshë? Mban shefi. Baj, baj. Baj, ik, ura. Prit, sigurojmë njerë, qa kishtë? Nishtë. Nga Big Marketi pa tjetër. Po. Tiganin nga mua pa tjetër. Gjalpin nga Big Market pa tjetër. Mjeli Djeta pa tjetër. Vezë Reas pa tjetër. Orizi Pareti. Orizi Pareti. Më mbani! Ore, më mbani, jo për plutronë. Dale, prit. Dhe që më zdi e pare gjithë tonë. Shtë hashtë. Pa normal që kërë. Bajni pra, bajni pra, bajni pra. Ashtë bërë mishë kretë, kretë. Ikura. Bajni shë hajtë. Bravo. Nuk ka pjallë. Vërdet? Bravo, Martin. Bravo, Martin. E ke pjallë. Rohota. Jo, jo. Me mira është atje. Por që ke pjallë një sesi. Faleminderit. Lumë që nduar. Ndjehemi lumtur që arrita të përfundoja tavën e Kostit në minutazhin që unë e bleva në account. Jemi gati për të qendra sociale. Do shkoni juve se unë nuk dua që të jem atje sepse do lënë orefsin ata pa ngrënë dhe do merren me mua. Ikim shef. Do shkoni rrugë të mbar, më bëni shumë kujdes ju. Po shef. Mos u prishni të cit to, mirë? Në rregull. Ikni, vazhdoni. Ikni. Kështu. Konkurentët kanë gatuar ushqime të shishme për të moshuarit e qendrave sociale dhe do të jenë vetë ata që do të shkojnë tua japin. Ja futëm vetës me atë kohën që zgjodhëm. E, më përësot. Por nëjë se rëndësi ka që doli shia dhe shefi e pëlqeu. Po Martina, atë do tepsin, largo ma në qikë se aqe e mirë, po më duke ca... Nuk rezistoj të të... Edhe kjo jo tja e grada. Kështë që largo e s'po stoj pak më tutje. Mirë kjo e Martinit, po kjo tjeda më pas, kjo e preferuar a i me tavë dhe u. Largoj një qikë se... E meriton mosha e tretë që neve të kamaj. Po, si sigurisht. Unë i kam e marak se nga që Bobi ka dhe kështu. Dhe është e fund vit, ani këtë dimoj dhe njerësit. Njerësit në së mundjes dhe... Edhe ata të kënë diçka të mirë dhe anë. E kam e anë. Jo, ishe ishe vërtet këna ishi shumë e veçanë, sot që të duanim gjithë për njerëzit në nevojë. Meritojnë këta gatim, vërtet. Si dhe mos tani për festat. Po, po. Normal. Ata meritojnë qdo gjë, jo vetëm këto vakt, por aj sa të kemi mundësit, mundohemi të bëjmë për ata gjë. Edhe kur kemi jashtë programin. Se cilin nga pak. Një dit të shkojmë edhe në moshën e tyre dhe të donim që të patën dikush të tregonte për kujdesi e dashuri ndaj nesh. Kështu që duhet cilemi me tjetrin si që do donim me cilë e shqipëne. Këtë veprim që bërëm ne duhet a bëjnë të gjitha, amare shëndu dhe të tjerë dhe të ndimojnë. E dashuria e që ne falim dhe që do ju falim atyre ku shkojmë aty në atë moment. Dhe lumturojnë shumë. Përshëndetje të gjithë. Mirë se u gjetëm njerë. Dohen që jeni mirë me shëndetë që gjithë. Neve sot gjithë këtu kemi përgatitu nga duar tona disa ushqime tradicionale të ryshme shqiptare. Edhe është një kënaqësi e veçantë për ne që do ju shërbejmë juve sot. E kemi bërë me dashuri dhe mirësi vetëm për ju që ju mos të ndjeni vetëm në këto festa. Festat na bëjnë gjithmonë më solidar dhe më të afërt me njëri tjetrin.
Sfida e sotme i afron konkurrentët me ata që ka nevojë më shumë për dashuri dhe për kujtesje. Prandaj, gatimet e sotme tradicionale shkuan për të moshuarit e qendrës komunitare multidisciplinare Tiranë. E njihni Shef Renato juve? Çfarë mendimi keni për Shef Renato? Se mua ma la me porosit ju pyesja pak sot juve, është i mirë, ë? Me qef, me knaqësit. Që kemi ty nga Elbasani, këtu? Tola, tava. Ja dhe këtu? Ja dhe këtu, dy tava. Ja, e jam tava dhe o tava. Ta në krip. Po më tjeva shumë shumë mirë, në momenti që po ishë shërbia njerëzve të moshuar, kemi marrë komente nga më të mirat, komente nga më të bukurat. Kemi përcjell bashkë me ushqimin shumë dashuri. Shumë dashuri dhe energji të mjaft. Po, ju thellon, ju pëlqeu ushqimi? Ula me patata është e bërë nga unë. Faleminderit. Ju lumshin durët një herë. Na kënaqet me këto ushqime të mrekullueshme, vajza fletore. Sot më bërë shumë për shtypje, një thënje se tha një moshuar dhe të të mbaj dhe unë jetën time. Se ishte i mjerë dhe mbeli dhe luma i se punon. Dhe kjo është e vërtet. Po, shumë e vërtet. Shumë. Gisa, pëse po i qënë? Nuk e di, po s'kam qënë sot në gjendje fare gjatë gjithë kohës. Edhe se? Kur po gatuani. Nuk është se kam arrit i njohë gjyshrit e mi. Do kisha gjithmonë edhe shoqet kur i shikoja, që ishin me gjyshër edhe ju thoja gjithmonë që jeni shumë e fat. Do të vetëm kishin rritur edhe mua si që janë rritur moshatarët e mi. Nuk e di edhe këtu fakti që këta janë të vetëmuar. Faleminderit. Ju faleminderit shumë që ofruat një drekt në mrekullushme, ashtu si që edhe ju e pat, ata ishë një zagonisht shumë të knaqur, edhe unë besoj dhe shpresoj që ne të kemi bashkëpunimet e tjera, edhe ju të vini dhe ne do ju mirëpresim për takimet e tjera. Kalofshi festa të bukura! Kalofshi bukura! Jeni shumë të mirë! Ja më thoni pak për shtypjet si kaluat atje? Shumë mirë. U kënaqën? Dhe ne dhe ata shumë u kënaqën. I pyetëm edhe pyetën dhe për ty më saktë, pse nuk ka ardhur shefi? Edhe i tham që s'kisha mundësi të vije dhe than që shumë mirë që është i rrept shefi me ju. Doja që gjithë vëmendjen ta merrte ushqimi dhe ata ta shijonin ushqimin. E dija që po të vi atje, ata do kishin rënë mes dashurisë dhe mes gjithë përqendrimit, por që shkuat juve dhe përqendrimi dhe ajo gjë që unë doja, ata e morën. Të hanin mirë, që jonin një pjatë brot të ushqimin. E vlerësuan, shumë. Tani, përqendrojme këtu të sfida e restorantit, pas i hapim pas pak. Keni një menu speciale aty, shumë të veçantë. Koha juaj është 45 minuta. Se cili ka nga një pjatë për të përgatitur, besoj se keni diskutuar me njëri tjetrin. Dhe që ose arini të përmundoni shumë shpejt pjatën tuaj, ndihmoni kolegët. Dhe pa humbur kohë, le të filloj me 45 minuta kontë dispozicion. Poshtë. Darka sot më duket shumë e komplikuar, sepse menuja është pak e rënduar dhe shefi do mundoj të kapet me shumë gjëra. Ka marrë kalamarin sa është pjatë e parë, ka shumë detaje, shumë prerje, shumë përgërtitje. Shukur. Kanë citur pjatën kryesore, filet otoni me fara sesami. Filet otoni me fara sesami, e? Sesami të pjekur, e? Sajtë të teriyaki, po. Unë mendoj, shef, që ta pjek në furë në momentin që do fusë toni, të fusë edhe atë, të dyja bashkën. Se toni nuk duha ta pjek shumë. Do ta kalosh tiganë, apo jo? Dhe mos ta kalojnë tiganë, se toni mund hajtë edhe krudo, edhe... E do pak tiganë, se duhet marja të vijen e bukur e feroldu, që është i pjekur. Okej, atër nëse të ta kalojnë, do ta kalojnë dhe sesamin. Do ta vendosësh brënda, dhe brënda jo do të marri gjithmonë gjithë pjekurën e gjës që unë duha ta marri. Duha të tuket toni pa pjekur brënda në zemër, por i ngrohtë.
Po. I ngrot. Se 7 minuta nuk e lejnë. Se di unë e duat ngrot brenda dhe i pa pjekur. Po. Fileton e tonit e kam gatuar. E kam gjerë ashtu si të shefi do ma kërkoj, se jam e sigur që do ma kërkoj gjys pjekje. Dhe doja dalë. E, që do? Kripën. E, pyete një herë! Pyete! Ajo, pyete! Pyete! Nuk më nërësor, ka ishtë të pyete! Ajo, pyete! Si pyete! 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 Që dhe prapi të gjarë, more kripën të ne. Pyete! Po, po, ajo, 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 pyete! Pyete një herë këtu! A, ta marë mjegi këtu dhe... Unë të preja... Po si mund të jem me kripën, pa më pyetu? Mu sa ga ma të jem me duhet, nuk e kam kotë për bukuri. Mëndimës në kuzhinë nuk keni, ha? Nuk e di nëse e dini këtë gjë. Joana nuk është mëndimëse. Ha? Po që i qiro është e të këmarin një pjatë. Nuk është gjolli, do me thënë. Kjepëm qëfar të duham. Ka përgjësin e vetë ajo atje. Dhe përgatit të pjatën e saj. Poshe. Mirë, Joana. Poshe, e përgjë. Nuk pranon urdhra nga tjerët. Nuk marë më urdhra nga askush. Po edhe ti të bëjnë ata diçka, në qovë se duan t'jen gjolli, jot. Pa tjetër. Ha, shtu dhe cikojmë do t'i bëjnë, apo jo? Nga jo anfli, pa. Të punosh me Donaldin dhe Martinin e di se do t'kemi një gjithmonë rëmujnë në guzhin. 20 minutat e para kanë kaluar. Unë pa ja hekë pas bërë si kulaq. Unë pa? Erkjada është e vetëmi atër i tani që shumë në regu me kohën. E kam qëtë gjë në regu, shefi më po më kontrolon, por nuk po më kritikon. Kjo gjë po më bënd të eci para pa problem. Dhe është kjo pastrim skandalos, të sigur e pastron? Qaj do, fileto portokalli? Ashtu është njështu, ja oqe komplet, ja oqe komplet atë të përmi. Ti mos fol, ti se e ka bim me një gjera vetë. Ati, si aty se po pritësh, po preti gjish tjetër. E pare punës i që këto gjera të anës. Poshe. Ti hoqe këto anës si? Po, njërën. Njërën, po tjetërën? Tjetërën është për me vonë. Ska gjë? Po jo, më ska gjë. Po ska gjë, për të ishë nëse bërë? Ka, për me vonë. Ti që e bukur. Duhet marri harkun e portokallës kjo gjë, ja? Ti nuk mu ta bësh kështu. Drejt, okej. Kështu? Ja, ja. Edhe e bërë. Ja, e bërë. More vesh, se për ndrysh e ti qa bëhet, kjo? E për fundon. Hajt tjeqe. Ndo shta bërë edhe gabim, por Donaldi nuk është askush që të kritikojmë njërën se si presu në gjyrat ose si i bëj gjyrat unë, sepse asaj nuk është më mirë se unë. Me ty do mere mu tani. Po, shef. Ha? Dima. Dima, shef. Në këtë moment unë duhet të mërë me ty me këtë gjanë. Ky është fillimi një gjëje. Po. Është fillimi. Je afër finales. Tani duhet të tregoj unë këtë gjanë ty. Joana, mirë që nuk di, po edhe nuk do që të mësoj. Spinakin e lave ti do me thënë, ha? Një mësoj pak. Metodën e këputjes. Kuj ke parë? Ke lave ti spinakin. Dhe tani supozoj kjo gjëja do futet në stomakun tonë, do hajet, ha? Do hajet, po turp nuk e. Turp nuk e. Ha? Sa herë do ta themun atë gjën, pyrë? Sa herë do ta themun atë gjën? Sa herë do ta themun atë gjën, mo? Ha? Me spinakin të do merem zoherun. E ke larë apo se ke larë? Që ma futi aty në ujë, ove një të shflarë? Nuk jam idiot, sepse unë kam arritur dhe i këtu, edhe kam bërë pjata akoma më të komplikuara, edhe ti po më akuzon mua tani për një gjethë e spinaci. Gjithë mund të spinaci do të tërheqin vëmendje. Qatë tua, mërë se nuk më dojë. Më lajë mirë pra se në ananë, ashtu. Fletë shefja, unë. Hajde këtu ajtë të po digjet e ananasit të edhe për... E ka mullë ananasin. Po të digjet ananasin. Po të ngrije ananasin. Nuk ngrita ananasin, asit gjatë. Ngrita. Turp Martin, ke i ka që vite në kushin dhe kapesh, sepse nuk din të lash spinacin. Ari këtu. Ti e odhe spinaqin këtu? Dhe shumica gjetheve janë me... Byll e gojen! Po mirë, shef! Byll e gojen! Ti e odhe spinaqin këtu? Nuk e pas, shef! Nuk e pas! Turp nuk të vjen! Ore, shef, qa përben, ore! Qa përben aty? Ore, qa përben! Qa përben aty? Qa përben! E odhe spinaqin të pasë të! E odhe spinaqin të pasë të kosh! I gjemi leke dhe bra kosh! Mirë! E brenda kosh! Ore, nuk e pas, ose! Qarë pe! Qarë pe! Qarë pe, këtë u këtu, që u këte? Qarë? Nuk e pas! Qarë nuk pe! Po nuk e pas, se marë pa dashje! Një tu spinaci të pas, e hove brenda! E hove brenda! E hove me dashje! Jo! Të të vitë tur! Jo!
Po qa ben, nuk është mënyrë të me edhe spinaqin e surat dhe të më flasësh me këte mënyrë. Nuk e pash, e vura pësh plerave e hodha gabim, po nuk e pash. Nuk të anë është ka përshat të gjithat të tuftë. Nuk bërë. Se po mirë, nuk e pash. Po nuk e pash, po të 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 apo për të vetalaje. Nuk arrita kuptoj se si nuk e ka parë, sepse ishte gjitha jo tuftë spinaqis, sa do që mund t'i hedhësh mbeturina të cipër, nuk e di, ndoshta s'ka dashur ta lajë gjithin, ka përtuar edhe i ka rënë për shkurt tek ajet e koshës. Di çfarë shpjegimi tjetër ti jap? E zoti ma, shkëna qani dhe ju të rrasët. Miklin, po lashtu me le. Miklin, nuk po të qenë rrasët, në tjeshtë po themi një gjë që është gabim. E ti të është gabim, po nuk e pash, ma nuk e pash. Mirë të kur ti e dit, pak të mos të thuaj na qave të rrasët. Megli gaboj. Spinaqin e hodhi në kosh. Ndërkohë që fare mirë mund ta vinte më njëanë ose ta puste në frigorifer për ta ruajtur që ishte më i freskët, por jo ta ishte në kosh. Kjo balda këtu në domate është e lartë. Kam përkuar ose. Kjo balda në domate është e lartë. Jo. E po çu më zgjatë për ideu. Më zgjatë jo. Balda në domate. Balda në domate. Kur vaje e pushimin orë, vera do hanë. Edhe dëri që taj, duhet taj mirë. Mërë e vesh, se mishin ati në të hamë neve. I qëti këto, të të me të vina, gjithë. Pa pik turbi. Pa pik turbi, këtu brenda më gatuar i skandalon. Në ajo ishte një grip, ishte në kura e gërvishu, nuk ishte balt aty, nuk shë përëndit, kishte balt sepse ka kaluar domate një nga një. Martin, e ke seriozish me këtë gjë? Ore, nga e keqja, po shkonë në më të keqë, ore. E ke të kalbur, oj një... Oj një... E ke të kalbur, ku po e fut të kalburën? Ku po e fut këtë të kalburën? Po se i lanë të ato është. Po e lanë të kalburën, ku po e fut? Ku po e fut? O... O... Qa po bënë, ore? Po nuk të e pus aty e do zhidhja të letë atë qore, po do zhidhja këto vetë më të mirë atë të daja. Merë vesh, e do t'jua pasaj po s'la e suratë. Në suratë do t'a e sa që me të. Po me këto, e qa për mu me këto. E më e Selena, se vje tur. Po qatë e nam, po qatë e nam. Po qatë e nam. Po do i dhe, do vja për letë që e me mirë. Në i pritë që të qa më dua. Rukëllën nuk e kam baruar akoma, shef. Jam duke selektuar, kush është me e mira dhe do t'a bëjt qipës. Por ti për sëri, kape dhe e hodhe do përsh qatë ushti. Po Marti, po qa përna të rukëllën, rukëllën? Qa bëjt? Po kjo histori do përjet gjithmonë, po një e ty përna e dhe, po qikoj o kur apit për qaj i ke sysh, për qaj i ke sysh, por e për qaj i ke sysh. Martin, këshu, kur kapet shefi në një me mua, i jeb gojë shumë, tipo, tani kur të kap shefi në gabim e risi pullua. Po e beti e ova unë atë të kalë për në tjetë, do zidhja vetëm fletas mësë mjëra edhe për 5 me pjata. Për 5 me pjata. Në momenti që shef janë të gjithë qikon atë qatë, qa fletë që të bëjtë? Donald, njëri u me i pisët në guzhinë mendoj që jeti, sepse ku punon e bën komplet zhullë. Por gjithmonë të papa sërdia ju kap shefit, gjithë ju kjene. Bobi, Bobi, Ana, për që ke për të një të një danje dhe bobi. Ka ka të papa sërdia, ju e për të një. Po që të papi të një ti vidh? Po, jo për e tjetër, a isha të. Me pana edhe qikë shëqirë, ku të kapi? A isha të super, tjetër, së skapi. Qunat mendojnë se unë jam gjolli aty dhe jam vetëm bimëse, por unë shpesh herë helsy dhe shikoj kur gjërat nuk shkojnë mirë dhe ju jep drejtim. Do bej vajën e panxarit, po kaloj purën e karotës, duhet të bej domatet konfi në furrë dhe të bej sipsin e majdanozit. Me 5 minuta gjitha këto? Jam shumë brapa me kohën, por do për rëcikoj gjeri fund. Zdua të le. Nëse me ndonë se do t'ja arish me 5 minuta, nuk e ti do me thënë. Sot jam pak vonë sepse kisha shumë detaje në pjatë, kisha të laj midjet. Ti hek leshe, ti ven e ujë, ti hek, ti pastroj, ti pastroj kërkalecët, ti presë, ti pastroj spinaqin të ve. Bej cipsin e majdanozit, për qëta ndu bej pa ndim fare? Ergisa? E pa shumë. Po, a mund të ndimosh pak? Nuk kam mundësi me kje. Ske mundësi. Sigur të ske mundësi? Mikli duhet të kuptoj që tu ka ardhur vetëm dhe doja dali vetëm. Nuk kemi qëfar të bëjmë ne më shumë, sepse duhet fokusojmë edhe tek pjata jonë. Ka
Ça bën ti moj? Ça bën ti? Çfarë ti mos jesh burgut ç'bën ajo? Po e bëni me radhë me spinaqin sot? Po pse e thua sa? Spinaqin sot do e bëni me radhë. Për zotin ishte kalbur. Po moj Joana. Ja, ishte kalbur. Iku kjo gjethja kalbur. Ishin buta për zotin, ja. Iku gjethja kalbur. Ku është spinaqi kalbur tu moj? Po kjo? Po pse seriozisht? Po kjo? Po kjo është? Ha, çaka, çaka kjo, çaka kjo. Çaka kjo. Ishte si me hangër. Çaka kjo, shikoj si. Ishte si me hangër. Ishte këtë vëmë si me hangër ndonë mërgur. E keni seriozisht me këtë gjë? Po zotin, mu moj, çfarë po bëni moj, se nuk bëj marrvesh moj. Shef, mu duket. Çfarë po bën? Ishi prishur. Ku e ke prishur? Po ishte. Ku e ke? Çfarë ka kjo gjë ja, që e prishur? Çfarë ka? Çfarë ka kjo? Joana, moj, çfarë ka kjo? Çfarë ka kjo? Çfarë ka? 1100. 1. Kjo çfarë ka? 1100 pra. Kjo çfarë ka? Ha. Po prishur ajo. Nuk e çfarë ka? Ira nuk e shkuqja. Çfarë ka këto? Çfarë ka këto? Po tash janë ato. Moj çfarë bën? Moj janë me lek, moj janë me lek. Ti janë me lek. Futesh në një restorant, ti ke gjërat me lek. Nuk do ja gjërat me lek. Nuk do ja japim klientit hangër anë. Mos më gjej pretekste tani mua ti të më kapësh tani mua në një pikë dobë. Nuk do kapi tash po. Nuk do ja japim klientit, çfarë do të japësh klientit? Çfarë? Hangër anë. Çfarë? Ku i ke moj? Ku i ke? Ku i ke? Ku i ke gjetur? Mi pra nisun 101. 2 3. Urdhë. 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 Kjo çfarë ka këtu? Çfarë ka këtu? Çfarë ka gjetja këtu? To çfarë kanë këtu moj? Shikoj sa të bukura që janë moj, shikoj sa delikate, shikoj sa të mira. Si s'o vjen turp moj? Si s'o vjen turp moj? Si nuk do vjen turp moj? Vjen turp po. Se? Se do i marr pastrat. Mjet. Boll. Mbyllë gojën. Nga gjithë spinaqi që un holla vetëm 2 gjethe mund të shpëtonin. Të tjera ti ishin për të hedhur. Po Joana, ku e ke purën e Martinit? Purën e Martinit, ku e ke? Nuk më zakë kush për purën, pani një vetë! Okej, kjo është timi, Martinit. Po nuk është e jote ajo, ofra, në është e imi atë. Ku është e... Po Joana, a këtë, a e le për mua këto, a e për e për dy. A e është timi a kjo? Po le për dy, po imi a ku e? Nuk e timi, po jo më kjo është e imi. Kjo është e kia, sa ka me vonë. Ku e gjete këtë, kjo ishte brenda. Po e për është e imi. Po kjo është e imi. Unë mundova të t'i ndihmoja çunat në tek pjatat e tyre dhe mora përsi për puren. Por, pse o kapen e to dhe duan të më fusin edhe mua në mes, nuk më intereson fare. O, Joana! Po, që e një ka? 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 Po, që e Po, që e një ka? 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 Po, që e një Ajo del blov, do me thënë dhe nuk e kuptoj se si vazhdon akoma dhe justifikon veten, kur shefit kape do të thotë që ti me të vërtet ke bërë gabim. Nuk mund të justifikosh veten kot pa fun, pa fun, pa fun gjatë gjithë kohës. Si gjitha këto të më i pastërtore, më i pastërtore! Po për një, po më i pastërtore! Me Turina, njerëzve në rrëmë! Po, po, duhet t'i kontrollosh, jo të përshko. T'i kontrollosh, t'i kontrollosh. T'i kontrollosh. Një minutë akoma. Po, shef. Ja, për një minutë hapet restoranti. Ma zilë mundi një këto, ma zilë. Ta kontrollosh. Ma zilë pra. Duhet t'i eshë me pasër. Shefi ka për t'i gjopë, dhe gojë, bla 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 kojë. Te ku shë mund ti, ti bash për gojë këtu, je shumë e shkatë. Shumë e shkatë, ja, prisë ku ka prisë. I sa la punon a i prisë ku jodë. I sa la punon, të shnë atat prishurit. Kus ka pjatën e partë, të masi mirë për p***ën, dhe të mjabit pjatën momenti që më tem hapet restoranti dhe më vjen borosia e partë. Për ndryshe të më vi direkt pjata e dytë. Vonesa nuk dua. Ata po më dimosh pa. 20 sekonda. Po që? Kisa, po të më besh pak një gje, një tim se po të më përgjë. Po të më përgjë, po të më përgjë. Po është e fundi, po të më përgjë. Po të më përgjë, jemi p***të dhe ndire. Ashtu? Edhe në një puntat më përpara, me kishte gjatë gjithë kohës që kërkon të ndim. Dhe e kja da ja dha ndimën. Tashmën e na është bërë shumë e qartë që ne këtu jemi në punë individuale. Në momentin që ne e marrim një pjatë për sipër, çdo gjë duhet ta realizojmë vetë. 20 sekonda. Vajza, duam ndihmë. Elgisa, ti po tem për cilokun sa ti fundit. Po të shkiti si qa bëj unë, Omigli. Po po tem për cilokun sa ti fundit. Jo, nuk e kam blenë muna. Po figeni pra. Po pse nuk e fik do ti? Unë mund të kërkoj shumë herë ndim, po asë një herë nuk marë ndim, dhe kështu se do të shikojmë dhe në ekran. Asë një herë nuk marë ndim.
10 sekonda. Se kja akoma për 10 sekonda do ta bësh pjatë? Po Fatime, unë kërkova ndihmë, nuk po m'jepet. Po Migli, Migli si kërkove ndihmë? 7. 10 sekonda pjatën thot kjo. 6. A mund të më bësh vajin me limon? 5. 4. Jo të ngeli ty. Ti akoma nuk e skuqur midhjet. 2. 1. Stop, duar t'lartë të hapet restorantit, të vinë porosit e para. Sot në program janë tëftuar sportistët, kështu që konkurentët kanë dy fish përgjegjësi në pjatat që do t'ju ofrojnë. Oh, hajde, hajde. Klodiana Shalashaj? Duke? O, asta e mirë që n'ka. Kushe mori këta? Kushe mori këta? Ora te kam arruar, po shkure ja i me... Qa shtypet? Ky më tha, ja shtypet ti të përrejt, ta shimë brejt me bashk. Me qa e shtypet? Me shtypa me garush, me qa shtypet? Që kur ke ardhë ti, që do gjë po shkon për lesh. Me sa që të rukule? Qa është kjo këtu? Sër midhjet, ta një kërkohë që të në majdanozit, imagino, e ke larë majdanozit, në mësë të që të ke larë. Jo, nuk e kam larë. Po të e mirë qa? Qipësi në majdanozit e do, kremin e limonit e do, ta një që të të bëj u më përpara. Jeti e gjitha ishi, jeti e goja. Po për fjallët je e parë, e ja të shikojmë pjatën të ende si do dalit. Ta një të përshfarë i ke. Porosje e parë, ku e ke majdanozit? Tremi nga vajzat, dhe dyme nga tunat. Po, shef. Mos hapemaj. Porosia e parë erdhi, un kam pjatën e parë dhe nuk kam asgjë gati. O, Donat, po, hajde një sekondë, tuaj. Qa ka? Qa ishe me patate që thash unat? Ishin si? Tijat apo tuat? Kjo këtu? Të mijat. Kjo këtu? Të mijat. Kujt ishin? Të mijat. Pa jo atje, qa është? Nuk e di. Si nuk e di, a është dype tjate? Si? Ate atje, purin. Joana e mori, ja dhash purin Johannes e më thaj për fundova. Kushe ka përën të purin atje, ma? Ja dhash Johannes e më thaj për fundova. Qa e tje për fundova, ti me, ku e bërë purin? Qa është kjo këtu, hajdi se fond. Kjo këtu, qa? Pjatën ti me gamba. Nuk mi interesante ku jashtë. Po kujt? Pjatën ti me gamba, ju gjetini. A ta se bërë unë? Ja, këtë e shtypa unë aty. Ku e shtypa? Unë e shtypa aty. Këtë e shtypa unë këtu. Dhe ku jashtë, bëni të ke qifti unë. Dhe po e shtypja unë patate. Nuk di që a shtype ti? Unë kam bërë, së mërë. Ku atë pyta unë? A më thjeshe Donati? Po, jo nuk ta. A më thjeshe Donati? Dhe ko që Donati të shkëtu? Pash kroket. Qa për kroket është kjo këtu? Kjo është përrej, kroket jashtë aja. Ku e ke kroket? Që bajt me mjell, me kalet. Po, me mjell, me vez. Po, me vez. E ke bërë ti këte e shumë? Unë s'kam bërë gjo. Po, qa? Qa? Po, pëse më gjinirë, ma? Po, më të mërë më unë, ta... Ju nërë si jam vonë. Po mi në takoj, po pëse të futë kotë zita që është kjo, së është kjo. Unë nuk t'i gjaj ka për zitash. Ja, pra, ka është pa hafë si janë qunën sa nuk din se cilja është produkti vetë për ta quar për para pjatën dhe cilja është i tjetër. Ti mo me kroketën se do të ngatroj me ndojë gjëtjetë, ka është për të. Qa kroketë e ke? E ke atje, me të nga të tëndin që për e ti i dhi vez, mjell, edhe ajta mbaroj. Dua që gjera ti reparoj, edhe për i kërkoj Donaldi të ndimoj me kroketën. Mishin e përqe shumë, që kam zjedhur rinë qingjë, që kam gjerë në verë të kuqë, dhe ta, dhe ta. Në thëmë kjo është arsye vetëme, por që së kështë. Ka i qdo gjë dhe peshku, dhe produktet e detit, por kjo është pjetërime që më kam zjedhur për avaj sotë. Atëherë unë kam porosit brinë qingji me reduksion në verë të kuqe, të kaluar me fruta të pata. Faktikisht, se kam promunë e herë, por e që ishtë një nukë tonë të promunë. Një të toni e kaluar në sezon të mirë, dhe e kam zinë të pjatë nësi preferoj peshku, e zakonisht të kërë të gjatë, dhe tash se jo. Gjatë për jugës që përgatitit për gora, e kam me dietën e përcaktuar nga nutricionisti dhe nga norare. Kur nuk kemi në aktivitet që nuk kemi gora, mundohem që të ushqejmë shëndeshëm, dhe nga mund të konsumoj ushqime që është noshin dhe që kemi ma shumë energji. Nga pasi dietën, si me në qdo aktivitet, në në aktivitet, në qdo ndeshe zyrtare që më kam bërë, si me, po, ka qenë orizi, pilafi dhe fileto e putës, që ka qenë pjata kryesore, përse më të aflesojme një gjë tjetër. Kjo ka qenë paktën 15 vitet e fundit pjata ime parë zhëndeshë. Kërja marrë në sport, menuja ime më gjithësit ka qenë.
një luk vaj ulliri, një luk mjak, një bëfte, një vejs të zirë, dhe lëngu në mishë. Shusha, kjo është në gjesi, kur jam marrë me spark. Unë gatuaj shumë në shpi, kam shumë shumë gatim, e kam pasion të dy, shusha, Renato mund të mund. Edhe me të bërtitur, edhe me të gatuar. Menun nga skuadra e vajzave dhe 4 minutët tjera nga skuadra e djemve. Nuk po shikoja akoma fjalat e para. Duat më vin fjalat e para. Cilat fjata kemi marrë, o Donald? Na, cilat... ditë parat njerë, pyet Martini qa fjate do të të para, zotali e dyta. Fjatë po ajse la duhe spinaci, se s'bëm do të ngushen, qepën e kam. Po falni prap, se s'falni. Po unë të thash. Martini dështoj me pjatën e ti, këshu që duhet të nëzirin pjatën ti me sa më shpejt, sepse njerëzit duhet të hanë. Ej, ku se kam dezur katrën këtu ma? Ku se kam dezur? Po ku se kam dezur? E ti? Po qa bëni ta njësë, më preshët punë? Gjeje, gjeje, ku se kam dezur, mos e dashku? Ku se kam dezur, unë qenë prema jo kam dezur. O Migri, po ti jetë tu, o Migri. Po nuk e ndezë, o ti më jetë tu, do nuk e ndezë. Po nuk e ndezë. E du të më tregoni ku se kam dezur vatrën, se më keni preshët shumë punë. Una nuk e ndezë. Po kush atere? Kush? Ti e ndezë. Jo, jo, nuk kam tani po vitu. Ale që veta jeni pra, si mishta ti? Po të reqe marë, po të reqe marë. Qa do të bëja pra Migli për punon? Urna ti ke ndeza! Do kesh ndezur të dhe ke ndezur atë të tjetër. Nuk e ndeza! Që e ke ndezur, e ke ndezur, se unë sërda të ndizja të aty. Ma nuk e ndeza! Po, po kush? Asë nuk e ndeza, unë isha ati me ty. Po, asë njerë i unë sëndeza, unë sëndeza. Pa përgjishmëria e vajzave, për pak më kryshe shumë për nësot, nuk e di se kush e ndezi vatrën, nuk isha vënd kuren, dhe në mos ta kishte parë shefi, unë do kisha dështuar se sa jo do ishte Diego. Ti bruleti ke bërë mirë? Po, shef, i bërë si mas masës. Ti qekuar mirë? Po, shef. Nuk e hoqe skumën e vezës? Kur e hodhe brenda? Jo. Se? Se e hoqe vëra vetëm të kuqet e vezës. Nuk vëra po, të dhëtë. Po, skumën që u kriua nga sheqeri që të razove. Jo, nuk e hoqe. Po, duhet shequr? Nuk e E ke bërë si puf kësipër. Dhe s'ka dalë e mirë e mbëlsira. Homo Joana, se këshu për lafe e mirë, po zgjodhe e mbëlsirën më të letë, ne ta lamë me dëshirë dhe zgjodhe e brylenë edhe nuk e bërë. Qa ishte e brylenë? Ishte turpë. Si shkjom? Sa shilet? Qa gjyë? E ti ti si shkjom brylea? Po, pra! Duhet tjetë komplet e verë. Qa gjyë e shkjom? Kjo është e barë. Alfa, ka po për që ke vjetë? Pra, Po e bëra pra! Qa bërë me? E ke përë si suke tu, shive njërë si është bërë. Po si zite mi, unë si të mi kam zi, si kam bërë. Po shive njërë si është bërë, për tur, për tur. Të më vjetë tur për mua, apo ty, sepse ti nuk e ke përfunduar akoma pjatën, unë e ka përfunduar dhe përpichet në furt. Përfundimisht, qëfar pjatë do mvi, e dyta apo e para nga juve këteja? E dyta, atele para, Martin. E para nuk dhe, okay, në dyta, e dyta. Më sillni të dytën, nuk dua vonesa. Edhe sa shef, edhe katër. Edhe katër tjera. Po shef. Shefi po kërkon pjatat, ne jemi në një presion shumë të madh dhe nuk kemi asnjë gjë në Terezi dhe në Vi. Ajo është 100 gradë, ku e çon? Ku çon mushka? Jo, e ngrita shef. Kë ngritem ot? Prisje të mbërthira. Fura tjetër është në punë. Është në punë fura tjetër. Po shef, po e çoj tjetër. Donald, hiqe. Duhet më vim pjata të sa më shpejt. Tani, shef. A, ka mundësi më të hapni dhe të mbyllni? He, qa po me? Qa po me? Qa po me? Qa i pedosë si për në karamari? Dija! Hi! O, Megi, as kripën edhe as furën nuk e ke sjellë nga shtëpia. Kështu që hapëm qik rrugën, të vazhdoj punën, nuk të mbaroj punën dhe ti jepi gojës më vonë. Ikën dhe. Martin, çfarë përgatitje ke bërë ti tani këtu e një ore ca? Çfarë përgatitje ke bërë një ore ca? Tu kam bërë kremin e selinos chef, këtë kremin e rozmarinës, kam bërë rukolat. Po. Këtë mbushjen tani kisha bërë kërpudhat. Kjo është mbushje. Po. Një ore ca kohë. Ka një kisha pastrova kërpudhat, i futa në furçë, u than, u than është gabimi jot ju. Po, është gabimi im. Një ore ca, u bë kjo gjë skandaloze?
Që s'më ke nxjerr as edhe një gjë. Po sepse gjatë gjithë kohës jemi e kapur, mi ke hedh gjitha poshtë që kam bërë. Po normalisht jo 10 poshtë. Po çfarë do të bëj unë? Unë ty dorë. Do t'japu klientit gjë të kalbur ore. Po si do t'i nxjerr? Do t'japu klientit gjë të kalbur ore. Vetëm një që gjet aty një rrugë. Ore do t'japu klientit gjë të kalbur. Po shumë e drejtë, është e drejtë ajo që thua ti, po për një rrugë atë. Ajo një rrugë për problemin e madh. Po nuk do i dha, unë thon do i bëja kështu, do i bëja. Ore ajo një rrugë për problemin e madh ore. Shumë tjetër spital. E bën tjetër për vdekje. Po atë ti, sa serioze situata. Sa po je një b***a dhe kje b***a e jo. Ore b***a e dhe nuk e ke kuptuar këtë gjërë. Po se kam kuptuar, pa që të moment. Këtë moment që të dohë. Këtë moment që të dohë. Këtë moment që të dohë. Dhe po të asë. Ore ke seriozishti? Po që, po nuk do i dhe se unë dhe me lule, lule me lule dhe i kapë. Lule me lule, ti fillove të skullish more, o lule. Fillove të skullish, o lule kalbur. Po, po nuk e kapë atë kalbur. Po po kje, o b***e. O po kje, vazhdo. Hajde. Shef, më ke penguar deri tani. Edhe për këtë gjë, nuk duhet më përposh llogari. Dua pjatën e parë direkt dhe nuk dua as edhe një vovë nese. Përndryshe do ta anulloj pjata dhe merr masa pasaj çfarë do ndodhi. Akoma te pjata e parë jeni? Tani shef po jap pjatat e para. E pjata, pjatën e dy direkt. Po shef. Kujdes me tonin e dua të ngrot. Po. Kjo është pjata. Frutat e thata janë këto. Si? Janë këto frutat e thata. Po, pa jam e ara kisha, shef. Janë pjekur ato? Jo, nuk janë pjekur ato. Nuk kisha ko, shef. Ore, mos më thuaj mua nuk kisha ko, ore. Shpjegimi si të shbërë për këtë pjatë. Që duheshin të pigjeshin, shef. Që duhet të pigjeshin. Po. Janë pjekur? Jo, shef, nuk janë pjekur. Janë futur furë e të rotu me mishin? Jo, ato jo. Qa më bon bën, ore? Qa më bon bën, ore? Ha? Çfarë do bëni këto pjata? Po si thyej të ra çe çfarë do ndjeri mos çe? Do bëni këto pjata ore. Po çfarë do ndjeri mos çe? Çfarë do ndjeri? Ti tash ti do ndjeri more. Ti tash ti do ndjeri. Ku i ke pjata si u bë shpjegimi? Si do bë shpjegimi aty? Më thuaj si do bë shpjegimi. Më thuaj shpjegimi si do bë. Vjeri këto ra. Si do bë shpjegimi ore? Hajde si pjata këtu shpejt. Shpejt pjata këtu. Latnam ore, latnam ore. Gjithmonë brava vajzave. Latnam. Në momentin që kam dy duar çfarë të bëj unë tani se nuk kisha kohë. Si mund të nxjerrë gjithë ato përgatitje për 40 minuta që po na jep ti? Shef, sa të jashtojnë alert. Jo salt, as nuk u hedhur poshtë. Në rregull, në rregull. Në rregull. S'ma diskuton më. Ti normal e do kapesh, edhe merr dhe salt të poshtë, e pastaj thua nxjerrë pjatën. Si ta nxjerrë pjatën tani? Çat i nxjerr pjatësh pas salt. Hari ku, hari ku, hari ku, hari ku. Po, vetëm mua dokumentoni. Vetëm mua komentoni. Ku e ke çipsin na binabur? Ku e keni me? Ku e ke çipsin na binabur? Ku e ke? Ku e ke? Ku e ke? Përse? Ku e ke mandje? Hari ku? Shef të ku? Ku e ke mandje? Mendova se ku e ke mandje? Ku e ke menun para syve? E keni mendje? Menun para syve ku e ke? Ku e ke? Si mund të harosh atë gjën? Nuk duhet të harosh. Morë vesh apo jo? Nuk duhet të harosh. Po, ke shumë të drejtë. Shumë të drejtë. Ela është për në moment të fundit sepse ishte chips dhe realizoja shumë shpejt. Megli, në momentin kur po nxjerrte pjatat e para të sajat, e hoqi nga tavolina dhe mua nuk ma zuri në syri. Nuk e pash më, e harrova dhe shefi si gjithmonë do bëj punën e vet, do t'i hedhë pjatat sigurisht. Ty t'i gani po të djek i bojet mishin? Po, shef. Ku e ke, more? Po të djek po të bëj një ty maja? Po, kështë dhe... Ju me Youtube e ti po t'i gani? Jo, jo, shef. Ha? Jo. Po të djek i t'i gani ty mo? Po, shef, duhet t'i nxerë dhe qikën po, shef. More, po të djek i t'i gani ty? Jo, shumë. Po, qfar p***in do, more, që më t'u apo, shef, ore? Qfar do që më t'u apo, shef, ore? Me ka këtë dalë p***in, ore? Po, shef, po. Po, po të djek t'i gani, shef, qa t'i bëjë ndani, tani, t'i vë gishit, t'a provoj. O Donald, po çfarë bën? Ama po aty po jeni gjatë ditës. Kur se dy herë pra të mu ti kanë tash edhe. Çfarë? Po ti çfarë po bën aty më? Po çfarë bën? Ti çfarë po bën? Po të prek me dorë. O idiot, po të prek me dorë, po dëgjove. Po të prek me dorë tash. Po të prek me dorë tash.
dashur, idiot. Dalshova me këtë. Çfarë them una? E aq i dobët je, aq i dobët je, aq i dobët je, sa nuk përballohesh, nuk përballohesh me lafte. Unë qesh me lafte. Jo, aq i dobët je, mora. Po dua 10 si ti, mo, dua 10 si ti. Dua 10 si ty se ja aq i dobët je. As një rrugë, as një rrugë ti. Vin një pjatë, vin një pjatë, po çfarë qesh, mo? Çfarë po qesh? Çfarë po qesh? Ti, po ti po qesh nga inati, po. Po qesh nga inati, po. Po qesh nga inati, nga qpras nga inati. Dua 10 si ty, dua 10 si ty. Dua 10 si ty. Po afro shumë, se po marr shumë frikë. E more vesh. Dua 10 si ty. Se po mputem. Në skuadër, pas kam qëlluar me dy kaposha. Ato po fryen me njëri tjetër dhe harruan që klientët po presin akoma të dalin pjata. Priti hajde këtu, hajde këtu. Të thash që merr pjatat unë ty? Ha? Të thash që merr pjatat. E para e punës, të thash që merr pjatat. I dashur kamarier, të thash që merr pjatat. E para e punës, e dyta e punës, ti nuk e shikon që kjo pjatë është e thyrë? Ha? Nuk e shikon që kjo pjatë është e thyrë këtu? Nuk e pas. Çfarë shikon ti? Çfarë shikon ti, mo? E ke ti për detyrë ta shofësh. E kam për detyrë. E ke ti për detyrë kur merr pjatën këtu të kontrollosh pjatën që do t'japësh klientit. Jo, do ta shoh ai, jo, unë thjesht e çoj. Ore, ti që çon, që e prek i fundit fare e ai klientit, ke për detyrë të kontrollosh gjithë pjatën. Është në rregull apo jo? Mbyll gojën dhe ik largo mande. Hajde. Hajde këtu ju. Hajde këtu treja. Mbyll gojën dhe ik largo duke marr pjatat që janë në rregull. Pjata e thyer nuk merret. Çorse pjata e thyer këtu. Ne që kova i thashe, dërgisa më ka mua, donim të ndryshonim pjatën para se ta merje tishe. Përse pjata e thyrë? Do të ndryshoj. Përse pjata e thyrë? Po do të ndryshoj. Kur do të ndryshosh, maj? Kur do të ndryshosh? Më thej që mua që është e thyrë? Më thej që është e thyrë? Po të shtu kua dhe? Zduku, zduku. Shefi ka të drejtë të bërtasi, sepse në ratë të parë ne jemi këtu për klientët, dhe jo për pjesën e jo po e bëre ti, jo po e bëra unë, klientët janë klientë dhe nuk duan t'ja din fare se çfarë ndodh në kuzhinë. Mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Vetëm te Milja, kështë është gatuar, është kuqo më tepër. Pastaj ti vjen notën më mirë përveç Milja. Në drejtën nga televizori duket sikur ka shumë gjumë, po ku ka akoma më shumë edhe është pak e tensionuar situata, po shpresoj dhe më dhe që mos të gjinim i pak vetë, se po shumë që po të duhet pjatë. Ka një prologari tje që të stërgjit për që në të disiplinë të që e ditë që është që fërnatë është pësion për këndë të njerën ti, që unë ku shikon që dhe stërviti ose ndër një e nuk përshien si që duhet ose në një e për shumë që bëri që ku a betë për ta duaj disa gjyre, më lëret edhe në formë tjil. Le nam, i paf komplet. Shumë i paf. I paf komplet. Qofë e të kërë të pulës nuk ditë vësh. Të rënjë një selinos aty. Marinimi këtu është bërë 3 orë para. Tani u bë, shef. Kur e provova më këtë? Po tani, para 3-4 minutash. Para 3-4 minutash? Po, sa po bërë? Kësi ke ndjesin e kohës, ore. Nuk ke ndjesin e kohës, ore. Nuk ke ndjesin e kohës. Po bëllë, po bëllë me këto. Zduku nga kuzhina. Zduku, se për të bërë gjë nuk bëre. Zduku. Qa të bërë gjë, shef? Qa të bërë gjë? Zduku, ma se ti zduko. Brude! Nuk li gjë, brude. Vazhdojmë pjatën. Nuk kam në mënivë në të me e me të loj robe aty, nuk më latë zirja një pjate, që ato pa e unë para aty. Nuk më latë para, asë që të gjerë, asë që pjatë unë për në vjerdo. Kam qinë gjerë, kam bërë qinë gjerë, im të të mua s'ke për asë i gjerë. Qa jam unë? Zotë jam i pa avë. Ue... Sa gjerë ashtë ke bërë, që ke djorë për përgatikje? Që, gjitha gjerë për përgatikje? Ke djorë për përgatikje, që fa kjeres më bërë? Qfar kjeres më bërë? Me djorë për përgatikje? Me djorë për përgatikje dhe me djorë për kajpura? Si mu të hapur restoranti me djorë për kajpura? Po, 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 po,
Kush e rregulloi pjatën? Puna. Jo, shef nuk ka sens si jetë imja. Kështë kime zezë. Unë kontrollova shumë herë. Vajza të kam përdorë. Tu ja po, këtu ku i thirë, se atje nuk ishë, pa nuk është kime ime, unë kontrollova kin për kin. Vajza të kam përdorë në pjatë, po të bëj pjotjen? Besoj se po, këtu, diçka ka ndodhë. Meri atje dhe diskuto pjatën. Kush ka e kimen? Eshte zezë, eshte zezë, eshte zezë. Aje sigur ti? Nuk ishjet si për pjatës! Aje si ku t'ishtë një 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 E kontrollova, e pastrova, deri momentin e fundit. Dhe të se është e imja, nuk është e imja, kështu se normal se ka vend. Vajzat o shefi. Gjohtu! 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 Nuk ka të të nxjetë kesh ty me qime! Esh ty me zes! Nuk të nxjetë kesh me qime! Esh ty me zes! Nuk të nxjetë kesh me gati! Esh ty me qime! Ma esh ty me zes! Nuk platë, nuk të nxjetë zes! Nuk të nxjetë kesh me qime! E keni futur ju! Ja do ta shofi të nëse ku të para. Në sinte ju. Duke hedhur timen. Ju nuk. Po. Duket njeriu. Bravo. Me vërtetë Megli është bjonde, po kjo zotë që sy duhet i bëj 4. Dhe atë shime nuk ja kam hedhur unë sepse unë asnjë moment nuk jam futur që ta ndihmoj Meglin te pjatat e veta. Ku e kemi kroketën? Për kroketën u ngatrua me Donaldi për shitin që ta me puren. Edhe nuk arritë të... Farë do dhe në kroketën? Me purin, tha mua është patatja ime, po? E bëri purin, dërko e kishe fut vetën atje po? Dhe nuk doli. Po ti edhe qa, umora patatë, si. Umora purin ti me, ola, vazhdova purin. Qa purin e të ndë more, që a i se ime, ajo. A i se ime. Ti është të kësh me purin ti. Po ti e jote, amë, për ti e bërë aty të e nga trova unë. Po ti e jote, amë, për të moj që trurë. Po imja ishte. Por ati e shty pa unë atërë. Por e la, pjatë ti me zora me purin, ti ku e ke purin? Po e zore ti shë zore me purin ti me. Po e ku e ti këthejnë kamra atërë. Po e ti këthejnë, ola, purinja ishte imja, ja dhash Johannes. Po ti e jote, baro purin, i thash Johannes, dhe me thaj ke gati, vazhdova. Salca rozmarinës ku është? Salca rozmarinës e odhë sipër këtu. Ku është sipër? Ku është sipër te? Ku është sipër? E kjo. Ku është sipër? Mbi kërpudhën se kam. Ku e ke mos salcën? Si dhe? Si dhe salcën ku ta shikojmë? Ta sjellim, okay. Si dhe salcën? Ku është edhe? Ha? Pa kroketë do t'japim to. Po çe, vat sa. Pa kroketë. Pa kroketë do t'japim to. Pa kroketë. Pa kroketë. Mendova që shefi e kishe kuptuar që kroketa mungonte, edhe nuk e di çfarë dreshë ngërkon tani. Pa kroketën tani direkt, haj. Po ti ku ti e po? Po çu ti e ja pur? Ça duke mu? Po ça dukesh? Ti një që kanari. Ça jam unë që kanari? Që kanari me dy po. Pus mungoj. Ça do mbësh ti mamë? Ë? Mungoj. Ça bësh mungoj? Po idiot. Ça ku ti idiot? Po çe ke këtë fjalë? Ça u bie? Mungoj. O mash. Unë zoti Martin nuk marr urdhra nga ty në kuzhinë, marr vetëm nga shef Renato. Dhe ti, nëse je i paaftë, bësh një kroket, të rriqu nga kuzhina sepse si e bëru. E do që se ke e keni shpjeguar se qerin, a? Plu lajthie, oh, po plu lajthie. Se qerin. Jo. O Joana, plu lajthie. Ta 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 nuk ishte për të nxjerr, por ai ka të drejtë gjithashtu ta hedh në kosh. Jo të ma hedhë mu në fytyrë. Kto janë ëmbëlsira tuaja? Kto janë ëmbëlsira tuaja? Kto janë ëmbëlsira tuaja? Kto janë ëmbëlsira? Kto janë? Çka ti? Kto janë ëmbëlsira tuaja? Po janë, çfarë bën? Tani, çka? Ku janë ëmbëlsira tuaja? Shumoni të drejtë nga kuzhina. Të drejtë nga kuzhina. Mos u shikoj këtu. Të tres dukuni. Që të drejtë, tek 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 tek. Andaj. Ik çironi. Ik çironi njerëz pa.
njerës të pak. Më bëja mërsira sa më shumë. Po vetëm ta lë. Po, çka kisha të bëj? Ai morë. Ai morë ambulsirën. Pas tensionit në kuzhinë, të tre konkurrentët, Joana, Martini dhe Donalti, vijojnë diskutimin në dhomën living. Kur ti shef pik furra? Ishte furra e fik. Po, po aty duhet ta mbash mend. Ti rish ambulsirën sot. Si puna? Vet pjata. Ta lësh 5 minuta aty e pastaj të. E po. Ambulsira, çfarë? Po. Nisën në fillimi. E nisën ato 5 minuta. Kujt ja the? E kisha. Po, se i kisha vën vetëm gjysmën tash, ata bëri herë jota s'vëma. Ti e vë. Po Joana. A kupton, Delbi? Kur je në gabim? Duhet të kuptosh diçka. Duhet ta pranosh. Duhet pranoje që kisha gabim edhe aq mbyllë. Ja tash jon. Pranoje që kisha gabim edhe mbyllë. Po e kam gabim, po çfarë do bëj tash? Po çfarë gabimi mo ti pranon gjë? Jo, ju po mthuni pse i vushi çerin me shkrisi, për zi kam e vushi çerin kur sa pi. Po jo, me ajo ti se kuptove që në fillim Delbi ku thashë. E kuptova. Po nuk e kuptove. Po a mendsina kur ishte pjekun, zi kisha e vushi çerin me po me zjat. Unë kam ndihmuar gjithmonë. Ti ndau me mërcira të japsh kuptia. Ash, fikse i zero. Ti sa më tha se nuk ishte kohë. Ika ti. Ishte e mërcira. Ika ti të thash unë me mërcira, tash me mërcira. Ishte perfekte. Vazhdo me mërcira. Ergita më tha se nuk ka kohë se të bëj mërcirën. Duke qenë se Joana nuk nxori asnjë mërcirë, u kthyen, ju thyen, ju derdhën gjitha ato mërcira, tani përgjegjësia është gjithë mbi mua dhe shefi po kërkon që unë të nxjerr gjitha mërcirat në mënyrë që klientët mos ngelen pa mërcirë. Jepen e mërcirat dhe mbyllet restoranti. Po, shef. Po, duaj një vend ta pres. Sinqerisht nuk e kuptoj këtë përgatitjen tuaj dhe organizimin tuaj. Martin, të kesh kaq kohë në kuzhinë dhe kaq minuta në dispozicion dhe mos arrish të përfundosh një pjatë, është e patolerueshme. Nuk e kuptoj fare këtë gjë. O, shef, nuk është se nuk arrita ta përfundoja pjatën, por në çdo moment, për çdo lloj gjëje që un kam bërë, nuk ke lënë njerë që të bëjë diçka deri në fund. Mos fol kot, sepse e di shumë mirë që je gabim. E pa shumë mirë mënyrën se si lave spinaqin, e pa shumë mirë mënyrën se si vajte të fusësh rrukulën të skuqet, ndërkohë që kishe të kalbur komplet. Po un ato gabime nuk i toleroj. Mos e zgjat kot, thuaj që jam gabim dhe nuk e zgjas më. Okay. Kaq. Pjatat dështuan dhe nuk dolën, por kjo gjë nuk do të thotë që jemi pa aftë. Pasi presioni i madh aty po na mbyt fare. Joana, çishe ajo mërcir? Mu fik furra. Përveç furrës, Joana. Nuk e di se kush. Përgatitja nuk ishte ajo që duhet ishte. Dështovashe. Sot dështuam sepse nuk ishte komunikim në grup, në skuadër dhe çunat vazhdonin të grindeshin me njëri tjetrin. Megli, çishte kjo pjatë që bëre? Si mund mos arrish ti me kohën? O shef, ishte një pjatë shumë e thjesht. Nuk arrita vetëm bëj cipsin e... Ishte një pjatë shumë e thjesht. Po shef, koha po, shumë e thjesht, po kishte shumë detaje. Ishte më se mjaftueshëm që ti të organizoje gjithë pjatën tënde. Edhe nuk ishte ndim, kishte shumë detaje, kishte pastroj midje. Po kush kishte ndim? O shef, Erkiada, kishte ndim Bergisa. Jo, jo, e ka përgjithë organizimin. Po dhe nuk ishte pjatën e parë. Kishte pjatën e parë. Kishte pjatën e parë. Jemi individual këtu në vetani me gli. E po, shefi pjo, jo, jo, shefi pjo, ti kush kishtë ndim, dhe më thasë, ti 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 kishtë ndim, dhe më thasë, shef, a me pjo të kush kishtë ndim, dhe më thasë, Shefi po thot se nuk ishin përgatitjet gati në kohë, jo pse nuk doli pjata. Dhe çishte ai spinaq që ti hodhen flera? Shef nuk e pa. Tufën e spinaqit komplet në flera. Nuk e pa, shef, dhe ishte gabim. Po ti nuk thuash mua që unë hodha spinaqin me dashje. Ishte gabim se hodha dhe nuk e lash me një vend, se në atë moment nuk e pa. Ti mua nuk mund të thuash që hodha spinaqin me dashje. Ti atë spinaq e hodhe me dashje. Nuk e hodha me dashje. E hodhe me dashje, përderisa ti morë gjethet që doje të merrje. Nuk e hodha me dashje. Tufa ishte. Tufa ishte aq sa ishte? Jo, bera gabimin se vura plerat si për spinaket e mirë dhe i hodha. Duhet t'i lija me një vend dhe pasaj t'i kontrolloja. Dhe po. Unë i hodha nga cestja kohë, nga stresi. Po. E pranoj se ishte gabim, për nuk e bera me dashje. Pjatat e mia dolën të gjitha. Edhe jo vetëm dolën, për dolën dhe mirë. Tani, shkojmë tek eliminimi. Dhe sa vjen, rethin ngushtohet akoma më shumë. Tolerime nuk ka. Personi që do të largohet për sot
është Megli. Për mua sot duhet të ditë Joana, sepse Joana dështoi me pjatën e saj. Je për thënë diçka? Po. Nuk ndihem se jam gati për të larguar, sepse pjatën e nxora dhe gjithmonë kam treguar vetëm timën në kuzhinë. Edhe besoj se kam treguar se jam e aft. Atë vendosun, atë vendosun. Është pranuar. Dhe mënyra se si flet dhe më shumë se çfarë flet. Po. Dhe të gjitha detajet gjatë gjithsaj rrugëtimit që ti ke patur. Po. Mënyra e menaxhimit tënd me hedhjen e kripës, edhe kjo, edhe ajo, vjen një moment shef, që mblidhen. Shef, ishte një gabim. Vjen një moment që mblidhen dhe vendos shefi se kush duhet largohet nga ky emision. A mund t'ju them? Ishte për t'u larguar. Una nuk ndjej se isha për të larguar, por pranoj mendimin e juaj. Po. Ishte një kërnaqësi shumë e madhe për mua. Ishte një sfidë për mua kohe, se në rrethanat të kupunoj kam shumë kohë. Edhe këtu sfidova veten time. Edhe besoj se mësove jashtë mase. Po. Në mënyrën e menaxhimit për veten tënde, me kolegët tu, me shefin dhe çdo gjë tjetër në çdo rast sigurie dhe vështirësie. Po, shef. Faleminderit. Lërgimi Meklit ishte i papritur për të. Mekli erdhi nga Anglia enkas për të bërë pjesë e Hell's Kitchen, jo vetëm për të shijuar këtë eksperiencë, por edhe për të njohur më shumë vendin e saj. E shkathët, luftarake dhe asnjëherë heshtur, Mekli ishte një nga karakteret më të veçantë të Hell's Kitchen. Mbase nuk e kam treguar veten 100%, por jam krenare. Ne do ikim me kokën lartë.